Donë se kemi hyrë në muajnë e dytë prese ka njësur procesi mësimor në shkollat e komunës, drejtu së të arsimit në Ferizaj edhe njëherë u kanë apeluar në zëzve që kanë betur jashtë procesit të regjistrimit të orientohen drejtë shkollave profesionale. Ma dhe drejtori arsimit Afrim Labjani ka folur sot për një gjendje stabile në arsim, dërsa ka apeluar edhe të këpëndrit që të kontribuojnë drejt në orientimin e fëmijëve të tyre. Po ne tash vetë kemi hinë në muajin e dytë të procesit edukativ arsimor në përshkolla, në për të gjitha shkollat e komunës së Ferizajt, dhe sipas informacioneve që kemi marrë nga drejtorët e shkollave të mesme, gjendja është stabilizuar bukur mirë. Kemi kapagës disa akoma disa vende të lira, sidomos në shkollat profesionale, shkollat si shkolla teknike dhe shkolla e bujqësisë, dhe aty unë kisha bërë thirrje me nxënësit të cilët çdo ditë vinë në zyrat tona dhe ju bëj thirrje edhe nëpërmes kamerave të juaja që ata të orientohen në këto dy shkolla, sepse janë shkolla të cilat ofrojnë mundësi jashtëzakonisht mirë, kanë drejtimi jashtëzakonisht profitabile dhe japin mundësinë që këta të rinj të arsimohen në aspektin profesional, të ngriten në aspektin profesional dhe nesër apo pas nesër ata të mund të kenë edhe të zhvillojnë ndonjë biznes vetin pa problem. Kështu që edhe prindrit, kërkoj edhe nga prindrit, po edhe nga vendzënësit që të shkojnë në këto shkolla dhe mos të synojnë në shkollat të cilat tani më vetëm i kanë mbyllë dyert për regjistrimin e nxënësve në përgjithësi. Duke u ndërlidhur me hapësirën shkollore, i pari drejtorisë së arsimit Afrim Labjani ka thënë se përveç vështirësive në gjimnazin Shaban Hashani, në të cilën mësojnë tri shkolla, probleme në këtë drejtim nuk ka edhe në shkolla tjera. Problematikën pak më tepër e kemi të theksuar të gjimnazit Shaban Hashani, ku në atë shkollë fatkeqësisht mësojnë tri shkolla, është një shkollë fillore që siç është Gjon Serreqi një pjesë, shkolla e mesme e mjekësisë dhe shkolla Shaban Hashani, shkolla gjimnazi, por ja kanë dalur, ata kanë gjetur hapësira dhe po mjafton ajo hapësirë për momentin dhe ne jemi në proces tani të motë kemi bërë publike të fillimit të ndërtimit të shkollave, po besojmë që për një kohë jo të shpejt, por do të krijojmë mundësi për lirimin e këtyre objekteve dhe do të kemi hapësirë të mjaftueshme për të gjitha shkollat. Gjithashtu mësues edhe kuadri mësimor tashmë është stabilizuar në përshkollat e komunës. Kemi raste kur janë lajmëruar zaventimet qoftë për shkak të ndonjë rasti specifik që kanë pushime mjekësore apo diçka të tjera, ndryshe në aspektin e përgjithshëm këto, siç ka qenë e parapome, gjithçka ka shku mirë, do thotë, janë stabilizuar, kemi norma dikon që janë duke plotësuar akoma, kemi orë që lajmëron edhe tani nga drejtorët, mirë po, ne po mundohemi të gjejmë njerëz mësimonse të cilët kemi brenda sistemit dhe atyre t'ia plotësojmë normat në vazhdimsi. Komuna e Ferizajt këtë vit ka vendosur që në klasat e 10-ta numri nxënësve nuk duhet të kalojë numrin 28. Kjo ka bërë që në gjimnaze, por edhe në shkolla të tjera procesi mësimor të zhvillohet në kushte më të mira. Kjo mos ka ndikuar që edhe në shkollat profesionale të komunës kuotat e regjistrimit të nxënësve të shënojnë rritje.